ashtu? Pse më shtyve ashtu? Pse më shtyve ashtu? Nuk më bërë shenjë ndaluar, bile më shtyve para, më erdhën mrapa. Më erdhën mrapa. Po e kam këtu në provë. E ka, është edhe hapim edhe kamerat e tjera. Tash jo, ose do më japësh patentën edhe ta mbyllim këtë muhabet unë. Nuk ta sjell skuterin se e kam mjet pune. Po maje më patentën. Ku e marr patentën? Te komisariati. Cili komisariat? Te qarkullimi rrugor kur sjell skuterin do marrësh. Te cili komisariat? Te qarkullimi rrugor. Te cili komisariat? Ma thuj, maj pak numrin. Kush është numri? Leke në shefa, do ta shoh pak lutem. 35185. Si e ke emrin? Si e ke emrin? Ke numrin. Emrin. Ke numrin. Emrin nuk vite shtëpia, unë se s'jam legal, s'kam kohë mu marr. Ke numrin për çdo ankesë mund të kalosh te kati 2 te drejtoria. Te cila? Te agjencia mbikëqyrjes policore. Po ti pse po pse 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 më shtyve? Nuk të shtyva. Pse më shtyve? Pse më tërhoqe nga çanta? Mos rrej. Mos rrej se ke gjithë ato tjerë. Pse? Pse? Me mua e ka, po unë jam tu shku për shtëpi. Çka ke? Do shoqërohem. Dakor. Po pse mos binje, pse mos binje? Për çfarë ndalimi?